Fëndilqo, fëndojtë organizatorë aqë hëstë dhe ISS po ashtu edhe Ministrisë Shëndetësisë për mundësit. Prezentoj doktore Qamerit, jam pastor Kastroti, doktor shkence në lamin e drejtave të njeriut. Sot do të mundohem pika shkurta për shkak prezentimi është aqë shkurt 15 minuta që është vështirë me përmbledh këtë lidhshmëri, por do të mundohem ato që janë më kryesore të përmend në këtë drejtim. Sa i përket shëndetit, s'pari duhet t'ja bëjmë një pyetje, a është shëndeti, a i takon sferës private, apo asaj publike. Unë qysh më herët, nga vi deri në shekullin 19, shëndeti është cilësu si sferë private. Nga shekullin 19, kam fillu me politikat e para të higjienës publike. Nga i moment, në shekullin 20, nga higjiena publike është kaluar në shëndetin publik. Dhe sistemet e para të mbrojtjes sociale datojnë në Gjermani në kohën e Bismarckut që nga viti 1883, si dhe në Francë nga viti 1930. Thonë, e shohim se sa herë datojnë sistemet shëndetësore të mbrojtjes sociale në vendet e zhvilluara. Sa i përket sistemeve shëndetësore është një element thelbësor i një sistemi të shëndetshëm të shoqërisë, dhe trajtimi barabart i shoqërisë në këtë element. Kur shëndeti shihet si një drejtë e njeriut, atëherë kërkohet që ne të organizohemi që këtë drejtë ta realizojmë në praktikë. Thonë si që tha dhe maherët dëkërisha bisare trajtimi barabart i dyshinive dhe e drejta për mbrojtjen e shëndetit është një instrument ligjor që mund të përdoret edhe për të mbajtur qeveritë dhe komunitetin ndërkombëtar përgjegjës. Kjo në një farë forme në përkthim është edhe mandati institucionit avokatit të popullit që përmes rekomandimeve të dhëna konkrete si rezultat i shkeljes së drejtave dhe të drejtave të njeriut, ato i përkthen në politika institucionet shëndetësore. Dim se këtonë veç për e përmen pika shkurta, kur është formu organizata botërore shëndetësis, 22 kore 46, me themelur me 7 prill 1928, me Selin Gjener, dhe objektivat e organizatës botërore të shëndetësis janë që synojnë të sjelin gjithë popujt e botës në nivelin më të lartë të mundshëm të shëndetit. Më thonë edhe definicioni i shëndetit nuk është një gjendje e mirëqenje se plot fizike me ndore sociale dhe jo thjesht një mungesis së shëndetit, apo e topsis. Sa i përket politikave të organizatës botënore të shëndetësis, ato synojnë në harmonizimin, kodifikimin dhe identifikimin e të qëfatë smundjeve, ndërsa masat sanitare gjithmonë shkojnë mundim për vendet në zhvillim për të zhvilluar vaksinimin kundër smundjeve të ndryshme infektive, furnizimin me ujë të pishëm dhe gjërat e tjera për me kriju një jetë sa më të shëndetshme për gjithë popullatën. Sa i përket hulumtimit, mund të përmendim disa, se ta shko shumë, po me gjithat disa ma kryesore që mund t'jenë, edhe është Agjencia Kombëtare për Kërkim të Kancerit mes Selin Erdian, po ashtu Qendra e Zhvillimit të Shëndetit në Kobe të Japonisë dhe një program gjithë përfshirës për të luftuar SIDA. Ndërsa pjesa tjetër e hulumtime është që të garantojnë normalisht akses të barabartë të cilësisë, sigurisë dhe efikasitetit të mirë, falë programeve të kontrolit të barnave, po ashtu në të njëtën kohë dhe të ofrojnë një mbështetje teknike për shtetit antarë dhe zyrtarë shëndetësorë për të forcuar sistemet shëndetësore dhe për të ofruar shërbime të barabarta për të gjestë. Po ashtu disa deklarata që janë më rëndësi që i lidhen me të drejtat e njerëzit, është deklarata ndërkombëtare për kujdesin parësor shëndetësore e armatës 6/2007-78, e cila përmend kjo deklaratë sekson nevojën për një veprim urgjent të gjitha qeverive që të gjithë njerëzit dhe sektorët e shëndetësisë dhe zhvillimit të komunitetit të trajtohen dhe të angazhohen për të mbrojtër dhe promovuar shëndetin e të gjithë qytetarëve në mënyrë të barabartë. Edhe një karta e Otavës që bën promovimin e shëndetit, a e është bën në vitin 1986 në një konferencë dhe kontore,
ku liston kushtet për shëndetin, kërkon që një numër të caktuar para kushteve të përfshihen për veçan një person i shëndetshëm, strehimin, çosen në arsim ushqimin e duhur, të ardhmën e caktuar, të jetojnë në një ekosistem të qëndrueshëm dhe shumë para kushte të cilat e definojnë një jetë të shëndetshme për të gjithë qytetarët. Por e drejta e shëndetit nëse e shohim në aspektin ndërkombëtar, dhe më thonë mund të vrejet për mes akteve të ndryshme me rëndësi universale dhe konventave ndërkombëtare të Këshillit të Evropës. Një prej akteve me rëndësi universale është deklarata universale për të drejtat e njeriut, e cila miret për me 10 vjetor dhe është dita ndërkombëtare e drejtave të njeriut, në njëri një step 25 thotë se çdo person ka të drejtën për një nivel të jetesës mjaftueshëm për të siguruar shërbimet, mirëqenien e tij të familjes, veçanërisht ushqimin, veshjen, strehimin, edhe trajtimin mjekësor, më thonë që e përmend, si dhe shërbimet sociale të nevojshme, ai ka të drejtë edhe për sigurimet shëndetësore, shoqërore, dhe në rast papunësie, smundje apo gjëra të tjera që lidhen me ofrimin e shërbimeve adekuate. Po ashtu, nëna dhe fëmija kërkoj një kujdes të veçantë si pas deklaratës universale dhe është obligim i qeverive dhe institucioneve që këto ti përmbushën. Një prej konventave ndërkombëtare që përmend konkretisht aspektin e mbrojtjes të drejtave të shëndetit është konventa ndërkombëtare për të drejtat ekonomike, sociale dhe kulturore, e konsideruar si instrumenti kryesor i cili i mbron të drejtat e shëndetit dhe një të drejtën e të gjithëve për gëzimin e standardit më të lartë të arritshëm të shëndetit fizik dhe mendor. Neri 12, paragrafi 2.3, në mënyrë që të arrijet realizimi i kësaj konvente, obligon shtetet që të punojnë në parandalim të njëjtin kohë në trajtimin dhe kontrollin e smundjeve të ndryshme epidemike, profesionale dhe smundjeve të tjera. Po ashtu, Komiteti për Drejtat Ekonomike dhe Sociale në që njëhet si Komiteti përgjithshëm me rezolutën nr. 14, thotë se shëndeti është një drejtë themelore e njeriut, e domosdoshme edhe për ushtrimin e të drejtave të tjera. Çdo qenie njerëzore ka të drejtë të gëzojë standardin më të lartë të zhvillimit, por në njëtin kohë të shëndetit të pavarshëm për të jetuar në një jetë me dignitet. Ku është Kosova në këtë drejtim, në aspektin e shëndetit dhe drejtave të njeriut, në këtë kaluar mundësitë e Kosovës për të zhvilluar një sistem modern shëndetësor ishin shumë kufizuara, ndërsa pej kohës krijimit fakultetit mjekësisë, normalisht që kjo është rritë, të drejtat e njeriut janë, po ashtu janë thelësore për shoqëritë demokratike, dhe për të arritur këtë nivel, është e rëndësishme që qeveritë dhe institucionet të vazhdojnë punojnë në rritjen e dërgjësimit për të drejtat e njeriut dhe përmisimin e legislacionit e sidomos në implementimin e ti. Edhe parafonësit e marshën përmendën që Kosova nuk vua nga aspekti i hartimit legislacionit, por gjithmonë ka munges në zbatimin e ti. Baza kushtetuese sa i përket legislacionit, po shihet është në kushtetutën e vendit në 132, ku e përmend që avokati popullit mbikëqyr dhe mbron të drejta dhe lirit e individve nga veprimet apo mos veprimet e institucioneve dhe është obligim ligjor që ai institucioneve kur nuk i zbatojnë këto të drejta tja u përkujtoj dhe ti rekomandoj në përmisimin e lirive dhe të drejta, po ashtu avokati poplit si pas ligjit për avokatin e poplit ka për obligim të bëj hetime edhe ex officio apo si qnife si pas detyre zyrtare për të mbrojtër interesat e qytetarve kur ato shkilen. Gjithashtu edhe, thashtë ka shumë ligje sa i përket shëndetësis, po e kom përmend të këtë ligje i shëndetësis nenin 4, i cili pashtu përmend se është obligim ligjor i Ministrisë Shëndetësis që të zbatoj konkretisht gjithë marveshjet edhe instrumentet ndërkombëtare, por edhe të njëjtin kohë edhe lirit dhe të drejtat e njeriu që janë të parapara me kushtetutën e Republikës Kosovës. Një diçka që është për të përmend është udhëzimi administrativ që përmend për kartën e të drejtave dhe përgjegjësive të pacientit. Normalisht që tregon se të drejtat e pacientit janë të drejtat njeriut dhe të njëjtën kohë në kujdesin shëndetësor dhe përfshin që është ligjore edhe etiket të një marrëdhënie mes
profesionistët shëndetësor dhe pacientit, po ashtu, përveç këtyre të drejtave, normalisht që edhe kanë edhe përgjegjësi. Më thonë dhe karta përgjegjësive të pacientit tregon se nëse lejon gjendja e tij shëndetësore, qytetari varësisht nga hapësirë dhe njohuritë të tij mund të jetë një bashkëpunëtor i mirë me mjekun në mënyrë që trajtimi i tij të jetë i vazhdueshëm dhe konform lirive dhe të drejtave të mjekut. Po kur vim të zbatimin në praktik, normalisht që hasim në vështërsi. Më thonë, avokati i popullit me vite ka bërë rekomandime e sekër këtë edhe përfshirë se kartës sociale për drejta njeriut në kushtetutën e Kosovës, po ashtu në të njëtën po thot ligji për shërbime, në fakt ligji për sigurime shëndetësore, edhe pse është miratuar në vitin 2014, fatkeqësisht nuk po gjenë zbatim, dhe gjithmonë në rekomandimet e ti avokati popullit me të drejt i referohet institucionet që kylisht të gjej zbatim dhe njëtën ko dhe zonë institucionet të mbajt përgjej se karshi respektimit të lirive dhe të drejtave të njeriut. Gjithashtu, institucioni avokatit të popullit në bazë të ankesave dhe rasteve të hetura viteve të fundit ka has, ka konstatuar se ka mungesë dhe të furnizimeve të rregullta me barna, po ashtu produkte dhe pajise medicinale, si dhe materiale shpenzuese, po ashtu edhe kanë vazhduar pritjet e gjata për caktimin që pacientit të kryjnë disa lloj të intervenimeve. Në fund mund të përmend se ja për në fund të vitit të kaluar, bashkëpunim me UNFPA-n, që përmend i maherët ishte doktoresha, ka adresuar edhe tek autoritetet përgjegjëse raportin për shëndetin seksual dhe riprodhues në Republikën e Kosovës dhe ky raport ka gjetur që sistemi shëndetësor më dhënë ka mjaft probleme, sidomos stafi pa mjaftushëm, aspekti trajtimit të tyre, jo profesionalin kuptimin e avancimit me politikat e aspektin ndërkontar trajtimit të rasteve, për të ofru shërbimet e dignitetës, me kuashtu pa mjaftushmëri e bugjetit dhe sidomos të duke përfshirë mungesën e sigurime shëndetësore. Gjithashtu, një shqetësim, sigurisht edhe për juve, sistemin shëndetësor për gjithë qytetarët e Kosovës, është ikja e kuadrove cilësore shëndetësore nga vendi, që në një falforme dhe bëthanë është edhe shqetësim për institucionet e përgjithshme, por njëtën kohë edhe aspekti trajtimit të pacientët do të ketë një mungesë dhe njëtën kohë dhe të shkinden diritë të drejtat e njeriut. Për shkak kohës shkurt po mundohem me përfundu me një dy fjalime të një Kofi Annan të sekretarit general, i cili thotë më në fund shëndetin nuk do të shihet si një avantazh i dëshiruar, por një drejtë themelore për të cilën duhet luftuar. Dhe po ashtu një fizicient që ka punu në Harvard të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili thotë trajtimi një smundje mund të jetë tërsisht jo profesional, por kujdesi ndaj një pacient është shumë personal. Atëherë ju falenderoj për vëmendje, edhe për falë në mësit të shkurë.